Nëse kresha allërë kalsan. Fejri kemi. Usar, më dhe shpim nga trojnë, shumë shpesh nga trojnë familjarë. Ka do që si thane për shpim, a bojnë elt, a jete, kërë e këtaj kryt, po s'pedi se lajeve së shumë të njej, takështu që kemi rastit shumë takështu. Jan identike. Ilda dhe Erza Kacaferi nga Uniku janë vajzat më të lezatshme që keni parë. Ato janë 16 vjeçare dhe kanë shumë plane për jetën. Pa tjetër, unë pa Ilda nuk funksionoj. E di që dhe Ilda pa mu. Kështu që me këtë qëllim kemi vendosur posën e të njëjta jetë, inshallah nuk ndryshon besoj në të ardhmen, se gjithmonë jam mësuar me pas dikam për krah, Elën, edhe vetë kur jam e vërtet që kur jam edhe vetë e vërtet që diçka është të mungu. Edhe nëse jemi larg për shkakun distancë diku me një herë thirrin telefon edhe komunikoj tonë ditën me ta derisa takohem. Kështu që se besoj që mundem me ja dal pa njëra tjetrën. Është puna edhe projekte kur bojna ose kur mendoja një ide me zhvillu një website ose një aplikacion ndryshëm, gjithmonë ora nashta e skeqoj këtë ide, shkoj deri në fund të idesa, ama nuk e konsideroj të finalizuar pa pyetur edhe një herë se na është cilën rregull. Binjakët identike kanë 6 vite që studiojnë programim dhe për këtë janë shumë entuziaste. Programimi vetëm të ardhmen, po dhe tash është një profesion shumë i kërkuar. Edhe në qatë moment që një njës me mësu diqka, pa punë kur nuk mundesh me mbetë. Nuk mundesh me mbetë kur? As pa fore. Edhe është një sen që nëse je interesum edhe ki vullnet me bo, kam e të përqysh dhe herë ma shumë edhe ki me mujtë me kryu whatever you put your mind to, që kime ka një pandalëshëm. Pas janë të ngjajshme, kanë edhe momente që sharake, të cilat nuk i harojnë asnjëherë. Po, Emra, për që apërë nuk është ngjajshme? Për të mojë, se nuk e di. Mami, ja përë? Mami. A jeni një fëmijë të vetëm në familje? Jo, i kemi me dy vëllezër. Usar, më dhe shpim nga trojnë, shumë shpesh nga trojnë familjarë. Ka do që si thane për shpim, a bojnë elt, a jete, kërë e këtaj kryt. Po s'pedi se lajeve së shumë të njej, takështu që kemi rastet shumë takështu. Po një sene kemi që nëse Elda e bo një shoka po shoqe tri, a bojnë me njëherë ko me bo interakt me qatë person, se mundohem e këtë senet mi pas njejt. Po dhe nëse, adin, e të shoshnot me dikanë nuk shoshnot, në prape filli si një bond me ta dhe nëse nuk e kom shoko së shoqe. Zdi është. Qëka e ndryshon një bëjnë karakter? Shumë ja tipat kondër të karakter. Shumë ja tipat kondër. E nështë ta dogi me njështë, a më shumë tipat kondër të karakter. Elda pa mu nuk mundet me dalë. Kjo kur nuk mundet me folë me një njëri, asë në telefon, asë... Unë e ketë pun t'i kry, unë jëmë shumë njëri ma i hapë se Elda, ma shumë... Shumë thonë... Ekstrovert, fix, kjo është introvert. Elda është, desa të lirohet me një person, shumë është njëri në vjullon. Është moment me të regu. Kemi pas në shkollë fillore test fizik, edhe kanë qenë këtë dhe të fytja. Edhe Elda i ka bot nënë dhe të nuk e di këtë njënën, unë i kumë bot nënë për nuk e disha njënën. A të dyat, unë i disha të Elda dhe Elda di këtë amën. Qa do menë kërë nuk u kanë profesore isha të këqyri, kemi ndru testet shpejt, shumë shpejt u kanë, edhe nuk e ka brejt. Edhe kumë plusu testin Elda dhe Elda tamën, prapë kemi këtu normal, edhe dyat këtë tyra saktë. Pavarësisht të gjithave, mbështetjen e gjejnë tek njëra tjetra. Gjithmonë kemi pas një mbështetje, edhe kur nuk kemi mujtë më dorëzu, dhe nëse e menon që kemi më dorëzu, ne di që Elda kur s'ka më mlon, normal edhe në Elden, që për çdo hap tjetës kemi pas një shtyrje më tepër. Edhe nëse you feel like giving up, nuk kemi mujtë me give up, nëse e kemi një person më tepër. Duhena me përmbyllë intervjisën me një fjallë që e thëjmë gjithë na. Cash this is your car here.